Ej! Oj, gjo! Oj, lëp! Pa një sësh pak! Lesa të punë, pesë këtu! A jeni mirë be jo? Qa bo kje? A jeni normal be jo be? A keni më një trë karakter? Po buka të boti, me njëherë buka. Hakim, Dhe kur dëni më në... veç pak. A ka një problem, a qa bo, bro? A dëni më në në herë? A të punu jemi, puna e mirë, ba jetë, sa i binë edhe blokat, i morëm i qesëm që të copa. A, Shefi tha para plani po bëhet puna, tha po punohet shumë, tha ka Qashtu, falënderu. qashtu shefi, bravo Veç të. pak, qa ka ndodhë? Që sa s'e keni marrë rrogat? Unë që 6 muj se kom marrë rrogën. Edhe unë që gjallë. Ti? Të që 13-ën. A ki sigurim punëtorit? Kur gjë hiq, as sigurim. As nuk A, dhe i Rahmoni komën. Ku asët? S'po vjen më kora. 2600 euro operacioni, as sigurim s'ka punëtorit. Sa e ki orën? Njerë gjysë. Një euro gjithë orën. S'ka ma shumë. A disa kanë Zvicër? Sa e Se kanë din, Zvicër? e kanë 20 franka, din 70 franka.